një strategji për të aktivizuar diasporën është mbase nga më të mëdhat e politikë bërësve këtu në Shqipëri. Dhe a e dini se kush e ka bërë për pjekin e parë për të bërë një strategji për diasporën në vitin 2000? Nuk e ka bërë shteti shqiptar, e ka bërë Mark Gjone, një individ në vitin 2000. Dhe duhet vinte viti o gurmiri Skënderbeut, kur ne organizuam edhe samitin e parë të diasporës për të pasur një strategji e cila pastaj u zhvillua dhe u plotësua si një dokument gjithëpërfshirës në aktivizimin e kësaj fuqie të madhe që ende ka shumë e shumë për t'i dhënë këtij vendi, nëse ky vend është në gjendje që ta fif si duhet këtë fuqi natyrisht. Dhe fatmirësisht ajo që nisi me krijimin e Komitetit Shtetëror për Diasporën, në Komisionin Parlamentar për Diasporën dhe Migracionin, dhomën e biznesit diasporës, shkollat e përbashkëta dhe kurikulat e dekursuara në disa mbledhje përbashkëta me qeverinë e Kosovës, janë pjesë e strategjisë kombëtare për diasporën që e ka afatin e vetë në 2025-ën dhe që deri në 2025-ën duhet riparë gjitha për të aktualizuar në funksion dhe të gjithë këtyre komunikimeve dhe të gjitha atyre gjërave që do duhet shkojnë më shpejt dhe më mirë. Dhe është një dokument që parashë me masa, me dhjetra masa, për të realizuar duan qindra mira veprime dhe ndërveprime institucionale në gjitha halkat e shtetit shqiptar, por edhe në ndërveprim me Republikën e Kosovës, në ndërveprim me shqiptarët në Maqedoninë e Veriut, në Malin e Zi, sepse është shumë e rëndësishme që në këtë pikë të funksionojmë si një mekanizëm që ka pjesë ndryshme, por që ka një qëllim dhe në fund kryen një funksion. 7-8 vjet janë shumë pak për të ndërtuar këtë urë kaq të madhe dhe kaq të rëndësishme, por janë të mjaftueshëm për të gjykuar sot se sa shumë potencial ka ky investim dhe se çfarë fuqie e paimagjinueshme mund të çlirohet më tutje nëse ne vazhdojmë ecim së bashku në këtë drejtim.